Sa i takon planit të zjerimit të bashkimit evropian, që është në fokus, ne do të diskutojmë në këto momente për mes një komunikimi të drejt për drejt në Skype, do të kemë zotin Safet Gargjeliu, ish kreu i Odës Ekonomike të Kosovës. Nuk di nëse kanë në këto momente, zoti Gargjeliu, për shëndetje, falim derit për kohën. Për shëndetje, falim e për tesën, knasit jemi ju. Në fakt, Tirana zyrtare ka qenë në qendër të vëmendjes për gjatë këtyre dy ditëve. Është ditën e sotme mbahet samiti për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor me mungesë të Kosovës, duhet thënë. Megjithatë, unë dua të ndalem fillimisht në aspektin ekonomik se çfarë do të sjellë ky plan. Një plan i zjerimit për Ballkanin Perëndimor, i cili bazohet në katër shtylla, që do të thotë fillimisht qasjen, pra shtylla e parë është qasja në tregun e përbashkët të vendeve të Bashkimit Evropian, shtylla e dytë është qasja në tregun rajonal të vendeve të Ballkanit Perëndimor, shtylla e tretë është përshpejtimi i reformave themelore dhe plani i zjerimit i cili bazohet pra në rritjen ekonomike apo financiare të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Si e shihni ju këtë plan? Në rrën parë me gëzon fakti që Tirana gjithë më tepër përfiton në aspektin e reputacion dhe përmirësimit të imazhit të Shqipëris, vetë fakti që në këtë muaj kemi pas takimit nivelit të lartë, qoftë të delegacionit Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë kjo që pëndodhe për Ukrajinën, por edhe për reformat zhvillimore të Ballkanit Perëndimor si para përgatitje për aderim në familjen evropiane, besoj që i japin Shqipërisë një dimension ndryshe, i cili do të ndikojë jo në aspektin politik, jo në aspektin geostrategjik, jo në aspektin social, po në aspektin psikologjik, sepse është një përmirësim i imazhit të Shqipërisë dhe një mesazh më ndryshe. Me anën tjetër, ajo çka sot vërtet po ndodh në Shqipëri, sa i përket raporteve mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, është e një rëndësie të pakontestuar strategjike dhe multidimensionale. Vërtet është për të shqetësuar mungesa e Kosovës në një takim të tillë, po ky është realiteti me cilën jemi duke u ballafaquar dhe do ta pranojmë si të tillë. Pra, distancimi, si e konsideroni distancimin e Kosovës nga ky samit që po zhvillohet sot në Tiranë? Definitivisht duhet të kuptohet që dialogu dhe partneriteti në Ballkanin Perëndimor nuk ka alternativë, duhet të kuptohet e vërteta që gjithë janë të pajtimit që në Evropë do të jemi bashkarisht si 6 shtete të Ballkanit Perëndimor, sa më tepër ta kuptojmë këtë rëndësi dhe ta avancojmë dialogun në funksion të eliminimit të barierave, do të jetë shumë më mirë dhe do të jetë në interes jo vetëm të Kosovës, jo vetëm të ekonomisë, po edhe të Ballkanit Perëndimor në rrugën drejt familjes evropiane. Është një dukurie e cila vërtet kërkon analizë, sepse çka u duke ndodhur, por definitivisht dhënja e autogolave të qeverisë së Kosovës në dëm të Kosovës dhe perspektivës evropiane dhe prishja e raporteve me shtetet evropiane dhe në veçanti me Shtetet Bashkuara të Amerikës është diçka që vërtet po e dëmton perspektivën e cila tek qytetarët e Kosovës po mbjell një skepticizëm dhe nuk duhet habit fakti që nga Kosova po largohet sepse vërtet besimi në ardhmëri është duke u venitur çdo ditë më tepër, prandaj besoj që po e them me keqardhje, sot shumë më tepër duke vër Evropa për Ballkanin Perëndimor, sesa vetë shtetet e Ballkanit Perëndimor për fatin e vet dhe për të përshpejtuar proceset e integrimit në familjen evropiane. E qartë. Ju e konsideruat vendimin e kryeministrit të Kosovës zoti Kurtit një autogol nga ana e tij, pra një vendim i cili pritet të sjellë edhe penalitete për Kosovën. Mendoni që këto penalitete do të jenë aspektin financiar, pra qeveria e Kosovës, Kosova do të përjashtohet nga financimet e Bashkimit Evropian apo do të jetë edhe frenues, pra do të ndikojë në procesin e integrimit të Kosovës në familjen evropiane? Unë besoj që këto masa dhe kjo qasje e qeverisë së Kosovës përballë faktorit ndërkombëtar do të jenë të dëshme edhe në aspektin politik, në aspektin integrues, po në aspektin ekonomik. Të bëhet një hap të tillë apo të mos jesh i pranishëm në një takim të tillë, kur ke masa apo sankcione të Bashkimit Evropian, është vërtet e pakuptim të bish një vendim të tillë, që të mos jesh në një samit të tillë në kohën kur e ke aferën apo situatën e dinarit që ka lëndu Kosovën bukur rënd, është aspekti i dytë. Dhe treta jenë një proces të normalizimit të dialogut apo të raporte me Serbinë në mbështetjet Bashkimit Evropian,
edhe të shtetet bashkuara të Amerikës, dhe të bësh një veprim të tillë, besoj që nuk është në interes të Kosovës dhe në interes të ardhmërisë së saj. Prandaj, vërtet, Kosova është në një situatë e cila shumë tepër është duke dëmtu prosperitetin dhe perspektivën evropiane se sa që duke mbështetur, dhe në fund të fundit duhet të kuptohet që nuk jetohet nga populizmi, nuk jetohet nga orientimi dhe kalkulimet vetëm për vota dhe për politik. Besoj që është koha kur duhet të kontribuohet më shumë për shtet dhe për qytetar, se sa për pushtet dhe për interesat partive politike. Kosovës nuk i bën deri një situatë të tillë, por ky është realiteti dhe vetë të thot arsyetimi tyre që jemi kundërshtar, se kemi kundërshtar shtetet demokratike, por kemi popullin apo votën e popullit vërtet po kthen Kosovën shumë të për mbrapa se sa në një rrugë dhe një perspektivë evropiane. Ju thoni që kjo qasje e mbajtur nga Zoti Kurti, pra për të mos marrë pjesë në këtë samit të rëndësishëm për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, do ta penalizojë atë në raportet me vendet e Bashkimit Evropian, por edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por vendimarrje të tilla do të sjellin ndëshkim të qeverisë së drejtuar nga Zoti Kurti edhe brenda territorit të Kosovës, pra e mirëpret populli i Kosovës këtë vendimarrje për të distancuar nga këto takime të rëndësishme sa i takon integrimit të Kosovës dhe qasjes ndaj Bashkimit Evropian? Në rrëmë parë, duhet kuptohet të vërteta që Kosova nuk ka komoditet e refuzus, apo nuk duhet këtë qasje refuzuse nga iniciativat të tila rajonale, sepse nuk ka për shkat të mshife dhe për shkat të eskivoj. Në rrëmë të dytë, definitivisht njërin më i madh në Kosovë është që nuk ka opozitë politike. Besoj që fati që vis aktual është që Albin Kurti nuk e ka Albin Kurti në opozitë dhe vepron në këtë mënyrë. Në rend të dytë, si duket, opozita shumë më tepër i gëzot dështimeve të qeverisë aktuale në dëm të shtetit, sesa ta ketë një reagim të arsyeshëm në interes të shtetit, dhe kjo është një momentum mjaft shqetësues. Dhe në çështje analizoni sondazhet, qoftë nga UNDP-a, qoftë nga organizata tjera ndërkombëtare, e shenjë që kënaqësia e qytetarëve me këtë politikë është vërtet e një niveli të lartë. Parashikimet për zgjedhjet e ardhme për fitimin e votave prap shkojnë në konto apo në llogari të Zotit Kurti, por ky është realiteti që Kosova vërtet po tkurret në aspektin ekonomik, po zvoglohet në aspektin politik dhe po ngushtohet rrethi i miqve të cilët e kanë shtrit dorën e mbështetjes së Kosovës në momentet më të vështira në periudhën kohore 90-99 dhe jo vetëm. Prandaj besoj që qeveria aktuale duhet ta kuptojë që Kosova duhet ta kuptojë vërtetën që Shqipëria është e shqiptarëve, që Serbia është sërbe, që Mali i Zi është i malazezve, por Kosova është gjithve. Dhe dyta, duhet të kuptohet e vërteta që sot ne nuk do të ishim shtet i panvarur pa ndihmën e faktorit ndërkombëtar, në veçantitë shtetet evropiane me rol dominant shtetet bashkuara të Amerikës, dhe besoj që duhet kemi paktën në këtë traditën tonë një sens falënderimi dhe mirënjohje që të paktën të konsultohemi, të bashkërënditemi, sepse çdo herë kur kemi pasur bashkërënditje me miq ndërkombëtar, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi kur suksese dhe rezultate pozitive. Por ky është një realitet që vërtet ju shkon shumë më tepër në favor armiqve të Kosovës, sesa ardhmërisë dhe perspektivës së miqve dhe të kosovarëve. E qartë. Në aspektin ekonomik, çfarë pasojash? Pra, në terma konkret, çfarë pasojash mund të sjell një distancim i tillë? Dhe të fakti që Kosova është në masa dhe në sankcione të Bashkimit Evropian, do thotë nga viti i kaluar, Kosova vërtet përveç një distancimi politik që e ka penalizu Kosovën, ju e dini që arritura më e madhe në Kosovën pas luftës ka qenë marrëveshja për asim stabilizim, një marrëveshje kontraktuare e një forme të veçantë, dhe në qoftë aty kemi ngrirje të aktiviteteve është dëmi i parë. Në rend të dytë, sot Kosova nuk vizitohet nga niveli lartë i politikanëve, qoftë evropian, qoftë botror, vinë ata vetëm atëherë kur ka diçka të bëjë me dialogun me Kosovën dhe Serbinë. Dhe në aspektin ekonomik, do thotë janë humbur me qindra miliona nga mundësi apo nga projekte në digitalizim dhe në forma tjera të cilat nuk janë shfrytzuar. A nuk mjaftojnë këto? E qartë, Zoti Gërxhali, unë ju falenderoj, sepse do të shkojmë më njëherë në këto momente tek punimet e samitit, ka nisur firmosja e marrëveshjes. Faleminderit që ishit me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë.